Soni Malaj, këngëtarja e vjetra e sukseseve muzikore, fituese e disa çmimeve ndër vite, ka lënë takim me Ela Pera, një nga make-up artist më në zë të Tiranës, njëkohësisht një nga miket e saj më të mira. Kjo e fundit ka vendosur që ta ftojë këngëtaren për një gotë verë, dhe për të qëndruar larg syve kureshtar, ka zgjedhur një orë në të cilën lokali është thuajse i boshatisur. Përshëndetje, si jeni? Mirë. Ku mund të uleni? Po, është vendi më i qetë. Okej, okay, në rregull. Si jeni? Sapo ka zënë vend, Soni shpreh pakënaqësi për lokalin e përzgjedhur nga mikesha e saj. Po, është që në pjesë e pizzeri. Edhe unë gjithë e hap pizzën. Okej, me një gotë verë, zgjidhet çdo mos marveshje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Shkënajsi që ju kemi në lokalin tonë. Dohëm me qënë, po në kalu të më qënë. E kam pasi zëtë, sot mos mos mi hatë 2 orë. Se dhe tje nga më kërë. Në dietën e famshme të 18 orëve, e cila është shpërndar gjersisht në aristokracinë e Tiranës, qënë ka përfshirë edhe bukuroshje e skenave, e cila e ka avancuar formulën me 2 orë të tjera. Kjo vetëm për shkak të një pjate me makarona. Unë sugjeroj pizzat në fakt, pasi janë... Tiko, se një që është në kësting, këtë spara e qatë. Një antipas për që shura me verë. Këto i keni për mjështë e ardhja. Janë kroketat, më duken, falenderoj, bëftë mirë. Pasi më në fund kanë vendosur për porosin, të dyja mikeshat kanë kohë të rinë pak në qetësi. Por kjo nuk zgjat shumë, dhe në lokal zbarkon një armatë e tërë personash të cilët kanë vetëm një mision, të bezdisin Soni Malajn. Tashmë skuadra është kompletuar, dhe nuk na mbetet vetëm të urojmë që gjërat na shkojnë mirë. Pavarësisht tokjes së gotave plot entuziazëm, një dyshim në angelet. Në fakt, shoqja e ngushtë nuk i ka thënë shumë gjëra Sonit, por s'ka gjë. Do t'i kuptoj pak nga pak të gjitha. Pikërisht, ky ishte shkaku pse Soni donte një vend intim. Persona si këta që janë ulur pranë saj, se kanë për gjë të t'ingulin syt me minuta të tëra, pa të lënë as pak në rehatin tënde. Për më tepër që shihet qartë se dikush prej tyre ka një ignorancë të kultivuar. Pisë me qaj doni? Gjithasi. 4 janë gjithsej. Pasi kamarieri dhe klienti ignorant kanë ndarë stimet, Soni mundohet përqendrohet në bisedën me shoqen e saj, por kjo nuk mund të ndodhë. Çifti në tavolinën ngjitur e ndërpresin panisur mirë. Soni Male, nuk është? Së dieta, vajza. Vajza, më falë në po. Në fiksuar, Soni Male, ajha. Si e? Dosa nga që nga mbën kafete. Së po më besoj që ishën ti apo jo? Po, në fakta, asë unë se besoj në pizzeri, po unë jam. Jesë shumë e bukur. Faleminderit. Pas këtyre komplimentave të ndjerë, është rradha e kamarierit që të demonstrojë gjithë gjentilesën e tij përballë vajzave. A do të jem la se të dy piron? Po, është kënaqësi. Udhëroni, ndjes për vonesën, ha? Kur vajzat më në fund mendojnë se do rrinë për pak minuta rehat, një lëvizje pa kontrolluar e rikthen me njëherë kamarierin pranë tyre. Po, më thuaj. Ndjes, me ndohë se ma bët me kokë, jemi në gatishmëri, prandaj edhe plus nga ka ardhur edhe Son, për herë të parë këtu, prandaj duhet jemi sa më të shpejt. E ndërsa me Sonin dhe Elën gjërat po shkojnë vaj, nuk mund thuhet e njëjta gjë për klientët e tjerë për rreth. Fundja
Na ka arsoni. Përdëron. Tani u bënua pak, më vjen keq, po s'kemi ç'ai bëjmë. Pica shpum. Pica shpum. Pa edukat. Pa ka të shpum. Jalim si ta fazoleta, nëse ke ko. Të mbaruan ka shpejt? Me si jam shpejt. Qëtu e duon? Në gjithet tjetëri si tjertë? Po djali, na sjella dhe i shishe verë. Mirë, vetëm zërin pak më t'ullit, jemi lokal serios, mos bërtisni ka shumë, biluta. Pse të shurdova? Jo, po nga që jemi lokal serios. E gjithë kjo marrëdhënia pak korrekte e kamarierit me tavolinat e tjera, nuk mund të kaloj pa u vënë re nga këngëtarja, e cila ndryshon mimikat, sa herë bëhet një debat. Madje, e vënë në siklet, nuk ka më dëshirë të komunikoj me asnjëri përveç Elës. Unë si këptova pësë s'ikon më ndonë të që shkojmë gjithmonë. Duke qartë që Soni Malaj është lodhur nga kjo situatë absurde, ku nga njëra anë përballet me një përkujdesje të tepruar të kamarierit, dhe nga ana tjetër me arrogancën e klientëve përreth ndaj tij. Kamarier, këta pirunat s'punoj një që më bënë. Qa është këj pirun? E po sepse pizzat hajnë me dorë, zotri, pra ndaj nuk... Ja, më du me pirun, zotri, masë një pirun tjetër. Të i ka cëpcop, pirun i cëpcop. Me dorë, më kamerë në dorë, më më. Po qa me dorë, se ka prej pizzën parë. Arroganca, cinizmi dhe ironit mes klientve dhe kamarierit, sa vine bëhen më të shpeshta. Debatet kalojnë me lehtësinë më të madhe, nga mungesa e letrave, tek tutoriali për ngrënjën e pizzës. Por kjo nuk mund t'ishte përveç se një dritare arktimi për Soni Malajn. Pesdisja e vërtet nis tani. Soni, si e? A je mirë? Mirë. Se ke bërë? Se ke kalu? Mirë. Ka shpia? Mirë. Si e? A je mirë? Kantore jave ti? Po. Se përbërë që ti dhe s'përfisha ma përpara, të në banjë, më nërëm, në sa shku Soni. Si e me shmetë? Mirë. Gëzojmë që për shamë. Gëzojmë që për shamë. Noj kam tre, a ki bërë këta kote funis e dhe shi kanë dojë këto kantore. O zoti, ma me një tekst të dinerë, në fanë drejtë në shpirën, vetëm në kanë kuja i një të shumë. Të jem një fanë si joti, edhe në shpirën, fanë. Janë kanë ma tepë që të flasin për të kërë, Soni... A Soni o bërë dhe të shi... Gëzojmë që i mirë, edhe gëzojmë që të pashë. Ojde bërë bërë. Ama bërë dhe Soni të shi... Ajo burrë në shpesh. Anje. Ky cënim i privatësisë në një qoshe ku mendonte se do të ishte vetëm me shoqen e saj, e ka mërzitur Sonin. Dëshira e vetme është që të largohet menjëherë nga aty. Krejt ndryshe nga Ela, e cila po shijon çdo moment në atë ambient aq toksik. Për çfarë? Ajo. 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 Të në në kështjën për nësimë. Në të kështë të kështë të përgjitë. Ajde, të në në në... Ajde, të në në të kanë nëse përgjitë, në që më vupin njerë. Por në situatat të tila, gjithmonë ka njerës të mirë që, ashtu si Batmani apo Supermani, dalin në mbrojtje të më të doptit dhe madje janë të gatshëm të sakrifikohen për të tjerët. Më falni, është të thua ndjenët? Jo, është oke, o. Ju kërkojmë në ndjesë në se kemi në shqecit. Beri. E, puna, në dorit dhe e që nga hungë, o. Mërë tjetër, o. Kuj një të mëndet qarë qarë së të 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 A ndjeve në siklet? Jo, jo. Se po të shofë që këshu së një? Jo, jo, jo. Kështë është një vënd që nuk e njohë edhe. Që që me dhëmë për herë të pare kam të në drejtë. Shoj që më pruri po... Në e këtë shoj që e pruri. Jo të takë të të. Kjo përkujdesje e shoqëruar me batuta, natyrisht kërkon edhe kompensim. Prandaj këta dy tipa pranë Sonit duket se nuk lën rast pa shfrytzuar. A ta bëj një pyetje, lutem. Po po bëj një ta shitë, po si tamë të kësho. Duhem e bëj një foto që të shumë të bezdi. Po ju mos që bezdi, jo, më të ka bezdi.
Dhe shumë e sjellë. Sa e bukur që një vesë, sa për zogë. Them drejtën, unë kam marruar fashion designer aty. Edhe jam këtyre në Tiranë sepse dua që t'hap një biznes në tim. Pas fotove me Sonit dhe fashion designerit, dritarja e komunikimit është hapur edhe për pjesën tjetër të lokalit. Tashmë diva e muzikës është e gjitha në dispozicion të fansave të paftuar në një event të tillë, me takimeve, komplimenteve dhe fotove. Jemi sot tim. Zonë, ka të buja, kam për të jote. Ma mërë mëndja nga dialekti. Kene, një një kafia. Mirë. Një. Juve nga të të një zonë? Unë jam nga fshati të një, një komentur. Pa. Zonë, së vëtë. Zonë. Ky takimi ngroh tropojanësh absolutisht që nuk mund të lihet vetëm me një përshëndetje. Burrat e Malcis kanë zakone që i respektojnë brez pas brezi. O, kamerë, po. Ai çajin me gjombe pi patriotës thun. Po, në vetëm lutem. Na kështu flasim, ja, s'mun me ul zonën për ty. Ul zonën. Përshëndetje, çfarë doni të pini nga sotrinjt? Çfarë doni? Jo, ne vjen po pijm pak. Vërëm të të marrëm edhe nga një gotë tjere, pastaj. Po, në regu. Ju asjel pak më vonë, apo e donit? Më vonë, okej, në regu. Faleminderit. Sonim falë, në gëzuar, se ty e fatë mirë në kjem, edhe më atë mirë. Faleminderit shumë. Gëzom s'ki. Faleminderit shumë. Atmosfera e ngrohtë, që ka në qëndër Soni Malajn dhe Tropojën, vëndin e sajtë originës mes maleve të veriut, mundet që të ngjallë gjelozi të klientët e tjertë lokalit. Për nga burëria, nuk mund ngele mbrapa as shkodranët në tavolinën gjitur. Qoja Soni di që edhe prej nesh, prej shkodet se, prej Tropojë e qove, a hasa ofrej në ala shkode me Tropojën. Po, në regu. Sa është problem të i? E qëfar do mirëni nga qunat e Shkodrës? Po i Shkode se ju shqetësoj parë këtë djali po, me që ju shqetësoj... Di qa prej nesh, me knatësi. Një uj, po. Por, edhe të marrësh uj në këto lokal është disi e komplikuar, sepse nuk ofrohet uj do si do. Shiko, ne kemi disa loj uj, në fakt kemi uj që është me shishe. Kujno? Kemi dhe uj pusi, vërtet. Më falë, jo. Nuk po bësha ka, është vërtet, kemi uj pusi. Usë. Uj, t'ju cjellë uj shishe. Normal, po kisë më plakë se në të pashët, po të... Në fakt, po Soni, eksaktësisht atë po bën. A ishte platën? Na çfarë ka bënë ti të qeshësh apo? Çfarë? Gazimo? Doni t'ju hedhuj apo? Jo, e ke. Okej. Ta marr këtë, doni? Pas kam më përndaj. Unë në fakt nuk e di se unë vetëm kamarjeri jam, po diku duhet ta kenë, se për diri sa e nxjerrin edhe e shërbejnë. Pavarësisht se Soni është gjithkohës në siklet, Ela vazhdon të qesh me këtë situatë, madje duke bërë batuta që e acarojnë disi këngëtare. Sidoqoftë, diçka pozitive ka në përzgjedhjen e tavolinës në cepin më fundor të lokalit. Përveç klientëve ngjitur, askush nuk di gjë për prezencën e saj aty. Absolutisht askush. Shufi vetë ka mund ta thëgjë se ajo. Yeah.
Kjo shfryrje tregon shumë për gjendjen në të cilën është këngëtarja në këto momente, por le të shpresojmë që këto bezdisje të njëpasnjëshme, këto lokal me njerëz as pak normal, më në fund të jenë mbyllur një herë mirë. Apo jo? Soni, ta bëj një pyetje. Këto veshje që bën, a pse qesh? Po, veshjet e tua për shembull, i jep mbrapsh për i mban për veten. I them mbrapsh, normalisht shumë dalje dhe i bie domethënë vesh pin veta vetëm me vonë vesh. Faleminderit. Po djali. Po djali. Le të punë vet. Shkep më vonë. Ço i shkoj zotën tavolinën sot, e lov njërin. Ja, ja, një gjë kështu profesionale, se është stilist apo merrte vetëm me ndjenjë. Po ju më tordhni zotër, s'ka nevojë. Që ide kjo zëtëru, bezdisë ti? Të kom patriote. Po shumë mirë. Shkoj në moment të bëj foto me ta, se njëhet, po jo t'i shkosh një zëtër në tavolin. Jo, jo më kësëni, nuk pa dhe haqë oma. Jo, pa përpër. Pasi në mbrojtje të Sonit është vënë patrioti i saj nga Tropoja, nuk mund të mungon të ndërhyrja energjike kamarierit trup vogël të pizzeris, i cili armatosur me guxim që karakterizon vetëm superherojnë, i afrohet sërish tavolinës së vajzave. Ani, nëse ju bezdis njëri, në... Soni i ka bërë të ditur superheroit që është e aftë të përballet vetë me personat që mund ta bezdisin, të cilët për hir të së vërtetës po shtohen minut pas minute. Nuk ka se bonin e gjën, respekt jeta. Shkon aty nifet ai tjetër, shkon tavolinë, po s'ke nevojë me bonë, të shti si si pronori vetë. Ti ç'a gjet ti? Asi gjomi, se shkoj nuk boni asi gjomi, se shkoj edhe ky, por ndoshta shkoj allon me bonë foto, por nuk u bën nomi. Pa e sor, do më bën foto edhe njëri tjetrit. Na patriotë kemi skuam as njëri. Ti çfarë holli ti? Patriotë në tonë bursë Shqipëria i plom vend është lumë. Ju mos se i plom Shqipëria, Shqipëria më dhe sot deri Kosovës sot. Po ti çfarë gjej ti? Çfarë holli ti? Ti i flet aty, i flet ti, mi çoj shishe kësaj, shishe aty, po si nuk je pronar ti më për këtë dash. Çfarë holli ti? Pse u ka djeg ti? Po mos djeg, kam holl. A do me piti? A do me vonë edhe ti me pitë? Jo më pi vetë, s'ke nevojë më vonë ti më. Po thash, s'ke nevojë më nga trupi, s'ke nevojë më forcë. Pa jema ata ti jo. Çfarë holli ti? Tashmë gjërat janë bërë vërtet serioze dhe atmosfera miqësore e fillimit i ka lënë vendin një përplasje në distancë Shkodër Tropoj, në mes të së cilës është Soni Malaj. Por dëshira e saj për të ikur me njëherë nga lokali nuk gjen mbështetjen e Elës, të cilës po i shijon qëndrimi aty. I kamarier, hej, aja qove shishen që the? Po. Si po, po qoja pra, po. Ndjes, ndjes. T'ju asjel vera se nuk presim do të zotrin. Po, sile, sile. Sile dhe është përda ju anë gjithve nga një gotë. Një shishe verë pijet gjithmon me miqë të mirë. Këtë mesaj po përpishet të përcjet Soni, por Shkodrani nga tavolina për balë nuk ka as pak nërmënd të qeras me verë rivalet e ti Tropojan që i rrim për bri. Vera është ekskluzivisht vetëm për këngëtaren e dashur të shqiptarëve. Nuk kena ndasë mos, s'ko ditë një në kush me me festu, po që jasoj. Në fakt, kur dha iden për të shpërndar verën të këtavolinat e tjera, Soni e kishte një halë, gjëndja e saj emocionale, e cila po ndryshon nga momenti në moment, duket se e ka një shka. Ti të më qërë që sot dhe gjithë vërësën me këtë një një si jo. Edhe pse Soni është bërë për cigare, kryesisht për shkak të sjelljes së bezdisshme nga klientët për rreth, ta të fundit nuk duan as pak t'ja din për privatësinë e saj. Fundja një lloj si tek këngëtarja, edhe tek ata, havujt e alkoolit janë gjitur nga stomaku drejt trurit. Dhe kur kjo ndodh, për shqiptarët nuk ka më kompromise. Duhet bërë si që thonë ata. Këni, fëndeti juj dhe i fatë mjerë bëtanë. Zuar. Jeni burnesh në Tropoj ju. Ajtë më bursin atë qatë kujtë me fatë mirë në bursin, s'ko vetëm Tropoj e mërë burë. Ka Shkodra, Bujer, Qamirin, Frederik Nocin, me Shkodin s'ka mërë burë. Pike, prajse, kujt për kujt, në leni mërë burë. O, kamerë, që edhe një shishe, dy, a, tri, sa dune jo? Te tri e i paguju, në asë njeni djali. Që edhe e ti paguj djali për minati, se pas ka le. A vajt, që keti? Kjo përplasje e beft, pas qëtësis që kishtë rënë për disa minuta, nuk e le as pak indiferente bukuroshen, e cila me shumë edukat mundohet të zbuz gjakrat me spalve.
Tropoja Shkoda, Tropoja Shkoda. Po, kompatriot, o zotli. Karolli kje. Po, më të po t'kishe qënë në bujarë, këtu shtë njëre në që do kishe të bërë. Por, ndërhyrja e Sonit nuk shërben as pak. Për plasja, tash më duket e pa evitueshme. O, kompatriot, e karolli kje ti. Karolli kje. Karolli kje, kompatriot, e ti pse hinë atë në atë punë. Karolli kje. Po nuk është vetëm me tropoj. Çfarë problemi ke më bu? Tropoja Shkoda, tropoja Shkoda. Po nis tropoja Shkoda. Mojk me dorë mos. Parashikimi ynë ishte se pas përplasjes së burrave të Shkodrës dhe tropojës, Soni Malaj, këngëtarja aq e dashur, do të largohej menjëherë nga lokali, duke evituar jo vetëm përfshirje në këtë sherr, por edhe ndonjë foto apo video që dikush mund t'i bënte aty. Por ja, që nuk e kishim njohur as pak. Ban mua këtu. Ja, ja, ja. Se kur ulet e dim namur. Kur ulet e dim namur, nuk ka as nevojë. Jo, unë dok mos më çfarë. Për këtë kam shumë respekt, po problemi është se nuk ka tropoja Shkoda tropoja. Ti më ke sbudhur të gjaj, idiote. Sa budallëj që jeni. Sa. Po dritesh, ti më jesh e prefer. Ua. Ua. Kush fiton tropoja më shkodra? Po jo më çesh kjo se sa shosen më ngriu gjaku se kur e preku. O, Ela! U ka më në mërë. Na, na, që qërë otis na... Ua, po merën mend. Po merën mend. A më keni kam ka profili mirë të pakët? Mirë ikni tashin.